Sapo ka startuar post Big Brother ku do diskutohen gjatë kësaj të martë, por edhe të shtunë të gjitha dinamikat që ka ndodhur në edicionin e Big Brother VIP 3. Por me sa duket, një nga protagonistët kryesor si dhe finalisti i tretë Romeo Veshaj nuk është i pranishëm në studio, duke lënë kështu vetëm Hedin, por jo vetëm, duke bërë të njëjtin veprim që edhe vetë Donali ka bërë dikur në Big Brother VIP 1. Vetë Ledioni ka folur për Romeon teksa është shprehur: "Nuk i është përgjigjur ftesës për të qenë pjesë post Big Brother VIP, një nga protagonistët Romeo Veshaj. Arsyet nuk i dim." Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.